njerëzit e këqi, njerëzit e prishur, vazhdimisht në histori, ka ndodhë vazhdimisht që ata mu përpiq me i rëzu figurat që njerëzit ecin me ato figura. Njerëzit, figurat e mëdhoja të dinit, të fesë, devotshmërisë, që kanë lidhje me Allahun, vazhdimisht janë përpiq me i rëzu. Edhe sot e kësaj dite çështu ecin. Veç mos e ndëgjofshin një mini lajm, një lajm të vogël krejt, nëse se ndëgjojnë për një hoxh të fjalës që është hoxh i mirë, hoxh që është shembull për njerëzit, veç mos e ndëgjofshin një fjalë se në krejt të rrë shqiptarë për më duket në to pak, po heneze i kalojnë edhe ma largë, me shpëndat lojmin, po se shka boni filoni. Ta dime se që ta po dhe pove janë të njëjtë me ata beni Israel të asojnë kohë kur me njëherë, ose asoj lavires të asojnë kohë, që me njëherë këshyrke mjarëzu refutacionin dhe vlerën e ati robit të devotshëm.